Ky emision mbështetet nga donë se cilin të rend që i del për para pa as një pik problemi. Pavarësisht që është SUV, kjo vetur i bën rezistent se cilit mot në asfalt, por balt e gjdo gjë tjetër. Land Cruiseri Toyotas e modelin e të cilit do t'a prezentojmë sot pavarësisht vitit 1985, që ndryshmëria e tij as që mund të vihet në pikpyetje. Atko ishte prodhuar pikrisht për t'i bërë ballë këtyre tereneve. Pronari saj, Arben Zenuni, si adhuruesi madh i këtij modeli, e ka përgatitur atë special për të marrë pjesë në off-road. Kjo është tipi llojet Land Cruiser, është pak i modifikum me motor 4UNR 3.0, vitit 2005 o motori. Por me dalë në ofrat, kanë vi do intervenime, me intervenun këtë gjep, me hien prej trapav, armatizimit, gumat, felnet, e shumë sene tjera, dhe aksesorët e këto tjera. Po, e kom zgjedh të se forma e ofrotit e lyp gjybi më gonë sa më e shkurt e Toyota Land Cruiser për shtotët për vene ekstreme për ofrat. Po ashtu edhe motorin 4UNR 3.0 Toyotas e kom zgjedh se është motori ma i qëndrushmi për ofrat edhe për nxehtësi edhe për ftoftë. Po, këtë lloj Toyota, unë e moj se qysh e thashë më herët, është e qëndrushme, ka desht investim, po unë e shoh që ja ka vlerën. Investimi fillim ka qenë pak i nalt, në vlerë 10.000 euro ka dalë gjipi gjithse, po e mira ti është defekte mo nuk ka me ta. Dhe më veç përvec servisit, unë e dishkan tjetër në këto, por nuk shti. Si pas ti, kjo ishte një vetur që vazhdon të mbaj shmim dhe të mos i bie vlera. Motori modifikuar i ti është rezistent ndaj të gjitha temperaturave. Me këtë SUV nuk mund t'ju ndalë asgjë. Madje edhe nëse keni plan të përshkoni një teren të vështirë, me të mund t'a bëni pa asnjë problem. Përballimi i këtij motori, ndash për ftoft, ndash për nxehtë, çështë ceka është shumë përballanke. Ka pjesë ku mundohet, po fol që është motori 3.0, kur nuk mhos as me mvju ujë, mund zhe motori as diçka. Do me thonë është motor që ja vjen një për njerë më të shumë dhe në okrat. Po ne kësha preferuan sa një porë, të di që jetojmë Kosovë, hargjimet 4UNR-i ka shumë atë vogla se gjipat e tjera. Tjetra që shpeceki përballon gjdo klimës në dashë ftoftë, në dashë në nxehtë. Servisat i ka të lira. Qyqeceka e kësha preferuan puna motorit, po shoj edhe një herë. Motori është shumë i qëndrushëm. Puna karoserisht, është karoseri e vogël që nuk has në asë momente që jetë më konë karoseria, bëde, ka një plosë që është e shkurt. Këtë loj, ja kësha preferu se tash edhe për momentin në Kosovë mua dhe nuk po mujë më gjithë Toyota Land Cruiser, mo. E ku shiko mundësit, ja kësha preferu me marë, se ja vlenë shumë. Po, në këtë gjep, ja kësha preferu gjithë kushit që i ka mundësit me marë, se është gjep që unë e shërzon edhe për ofrat, edhe për familje, i ka hargjimet e vogla. Çdo sen që intervenon tonë, ja vlenë, se është seria, mendoj që është seria me e mira për ofrat. Në qofë se ndonjëherë, do t'i vinte mundësia ndërimit të këti SUV-i të përgatitur për ofrod, ky do t'a ndëron të vetëm me një model. Po ne e cek adhë më herët që se Land Cruiseri për momentin në Kosovë edhe nuk gjindët, shumë rrallë është. Po
çep tjetër për ofrat dhe për familja, ja kisha propozuar Toyota 4 Runner 3.0 diesel.